Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Kronos. Përplasja mes prokurorisë së posaçme dhe parlamentit tashmë është e drejt për drejt. Për herë të parë, institucioni që heton korrupsionin i thot qartë jo një komisioni parlamentar, duke e konsideruar nismën e tij si cënim të pavarësisë. Bëhet fjalë për refuzimin e SPAK dhe komisionit të posaçëm parlamentar, të njohur si Xhafaj 2, i cili kishte kërkuar të zhvillonte një vizitë monitoruese në ambientet e strukturës së prokurorisë së posaçme. SPAK thekson se një veprim i tillë nuk parashikohet nga kushtetuta dhe se çdo tentativë për mbikëqyrje të drejtë për drejt nga parlamenti përbën cënim të ndarjes së pushteteve. Pavarësia e prokurorisë së posaçme nuk është formale, por thelbësore për ushtrimin e funksionit të saj, veçanërisht në një kohë që hetimet për çështje që përfshin nivele të larta të pushtetit janë në zhvillim. Refuzimi vjen në një klim të tensionuar politike, ku mazhoranca dhe opozita shkëmbejnë akuza për presion dhe kontroll mbi drejtësinë. Ky zhvillim vjen në një moment të rëndësishëm ku hetimet për korrupsionin e këtyre 10 viteve qeverisje kanë hyrë në një fazë vendimarrëse nga ana e prokurorisë së posaçme. Dosja e Akshit tregoi se deri në çfarë nivelesh apo formash kishte arritur korrupsioni në këtë vend. Kjo situatë ngri pikpyetje shumë të mëdha, ku e para ka të bëjë me të drejtën e parlamentit për të ndërhyrë brenda një institucioni të pavarur, të drejtësisë, dhe e dyta, ku është kufiri mes kontrollit parlamentar dhe ndërhyrjes politike. Në fillim të viteve 2010 në atë kohë në opozit, Partia Socialiste premtoi një drejtësi të re, e cila do të zëvendësonte atë vjetrën e zhytur në korrupsion dhe ndikim të madh politik, kriminal dhe ekonomik. Me të ardhur në pushtet në 2013 filloi puna me njëherë për reformën në drejtësi, e cila u mbështet dhe u financua fort nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Në qendër të këtyre diskutimeve u shfaq Fatmir Xhafaj, i cili drejtoi Komisionin e Posaçëm Parlamentar për reformën në sistemin e drejtësisë, duke u cilësuar dhe si baba i drejtësisë së re. Kjo për shumë arsye, pasi me angazhimin e tij dhe mbështetjen politike, Shqipëria nisi një nga proceset më të rëndësishme institucionale në historinë e saj. Reforma në drejtësi u konceptua si një projekt të rënuar sistemin e gjyqësor të korruptuar dhe për të krijuar institucione që funksionojnë sipas standardeve demokratike dhe kërkesave të Bashkimit Evropian. Në këtë histori, Fatmir Xhafaj dhe Partia Socialiste nuk kanë qenë vetëm vullneti politik për të pasur një drejtësi të re, por ishin arkitektët kryesor të legjislacionit të ri që sollin ndryshimet themelore në sistemin e drejtësisë në vend. Ndryshimet e kushtetutës përfshin krijimin e institucioneve të reja të pavarura, larg ndikimeve politike dhe duke krijuar mekanizma të kontrollit të integritetit për të pastruar sistemin nga magjistratët e korruptuar. U ngritën njëri pas tjetrit, Këshilli i Prokurorisë, ai gjyqësor, Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, Prokuroria e Posaçme si dhe gjykatat kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Reforma në drejtësi që nga 2016 kur u miratua është flamuri kryesor i kësaj mazhorance, e cila është në mandatin e saj të katërt si mbështetëse e pakushtëzuar institucioneve të reja të drejtësisë dhe kryesisht prokurorisë së posaçme. Sot flasim për pavarësi të plot të sistemit nga dy pushtetet e tjera. Dhe kjo dje ishte me ligj mungesa ky lloj kontrolli ose ky ndikimi. Sot ky projekt kushtetues e ka ndërprerë të marrëdhënie, pra e ka ndërprerë të kontroll dhe ndikim, të interferim të politikës dhe dy pushteteve të tjera në pushtetin e drejtësisë. I gjithë procesi i karrierës së gjyqtarëve dhe prokurorëve, disiplinimi dhe promovimi i tyre rregullohet nga mekanizme të brendshme të vetë sistemit, që bëjnë prokurorin dhe gjyqtarin të pavarur në ushtrimin e funksioneve të tij. SPAK-u të hyjë më thellë në kraterin e vulkanit të poshtërsive, zullumeve, krimeve dhe vjedhjeve, cilat nuk gjenden në oborin e Partisë Socialiste. I di gjithë Shqipëria, i di gjithë shqiptarët, i di gjithë partnerët, me siguri individualisht i dinë edhe prokurorët e SPAK-ut, por sigurisht që duhen
të forta, shumë të forta. Shpresoj t'i kenë. Gjuj të fortë. Ndër vite reforma u cilësua si sukses, qoftë nga kryeministri Edi Rama, por edhe nga babai i saj Fatmir Xhafaj për të arritur rreth 1 vit e gjysmë më parë, ku për herë të parë filluan diskutimet brenda vetë mazhorancës se institucionet e reja të pavarura nuk po performonin siç duhet. Për këtë arsye u ngrit Komisioni i Posaçëm Parlamentar për Antikorrupsionin dhe Mirëqeverisjen, dhe në krye të tij u vendos sërish Fatmir Xhafaj, dhe Komisioni i Posaçëm ka për qëllim të tij kryesor të drejtojë e koordinojë një proces për të thelluar reformimin me synim për mirësimin dhe konsolidimin e praktikave të mirëqeverisjes në të gjitha nivelet, thellimin e luftës kundër korrupsionit dhe forcimin e mëtejshëm të zbatimit të ligjit, duke patur si udhërrëfyes gjetjet dhe rekomandimet e raporteve të Bashkimit Evropian dhe raportet screening të Komisionit Evropian. Opozita nuk mori pjesë në të, duke cilësuar si një mekanizëm që do të përdoret nga mazhoranca për të ndikuar në drejtësinë e re dhe kryesisht prokurorinë e posaçme. SPAK në atë kohë ishte duke hetuar për korrupsion zyrtarët më të lartë socialist dhe projektet më të mëdha të kësaj mazhorance në 10 vitet e fundit, si të dyshuara si korruptive. Pavarësisht kundërshtimit në opozitës, komisioni vazhdoi punën e tij, duke ftuar në tryezë për diskutim institucionet e drejtësisë, SPAK, Gjykatën e Lartë, Gjykatën Kushtetuese, Prokurorinë e Përgjithshme dhe Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë, të cilët refuzuan në blok për të qenë pjesë e këtyre diskutimeve. Por kjo nuk e pengoi këtë komision dhe drejtuesin e tij të vazhdoi punën, duke sjellë në fillimin e këtij viti një përplasje të fortë institucionale me prokurorinë e posaçme. Protagonisti i kësaj përplasje është Fatmir Xhafaj, i cili ka kërkuar që në datën 6 shkurt të këtij viti komisioni të bëjë një vizitë monitoruese në zyrat e strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Qëllimi i kësaj vizite monitoruese do të ishte lufta kundër pastrimit të parave dhe masat që janë marrë në kuadër të rekomandimeve të Task Force-s për veprimin financiar për llogaritë të vlerësimit nga Manival. Në vijim të bashkëpunimit me Komisionin e Përhershëm Parlamentar për Nismat Qytetare, Bashkëpunimin dhe Mbikëqyrjen Institucionale, Prokuroria e Posaçme, me shkresën numër 1717, datë 15 janar, i ka kthyer përgjigje shkresës numër 4180, datë 19 dhjetor 2025, lidhur me informacionin mbi përmbushjen e rekomandimeve të Task Force-s për veprimin financiar në kuadër të procesit të vlerësimit të Shqipërisë nga Monival. Nga ky raportim, evidentohet se Prokuroria e Posaçme ka ndërmarrë masat konkrete për përmbushjen e standardeve të Bashkimit Evropian dhe Task Force-s për veprimin financiar në lidhje me luftën kundër pastrimit të parave. Duke qenë në të tilla kushte, SPAK thot në përgjigje se raportimin e tij për këtë çështje e bën me të gjitha institucionet shqiptare siç e parashikon ligji dhe me ato të partnerëve evropian, duke rënditur institucionet ku është bërë ky proces. Gjithashtu, Prokuroria e Posaçme ka kryer këtë proces raportimi, informimi dhe koordinimi përmes komunikimit të vazhdueshëm me Agjencinë e Inteligjencës Financiare, me Ministrinë e Drejtësisë, institucionet e BE-s, duke përfshirë këtu edhe raportimet periodike në Kuvend dhe në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, si edhe çdo raportim tjetër që realizohet përmes grupeve të punës ndërsektoriale për këtë qëllim. Prokuroria e Posaçme më poshtë në shkresën e saj largohet nga gjuha e saj institucionale, duke i kujtuar komisionit që drejtohet nga Fatmir Xhafaj, pavarësinë e institucionit për të cilin mazhoranca socialiste luftoi shumë për t'i siguruar, SPAK dhe institucioneve të tjera të pavarura. Çdo praktik për të kryer vizita të tilla monitoruese do të binte ndesh me pavarësinë kushtetuese të prokurorisë së posaçme. Kjo pavarësi nuk është vetëm një kërkesë formale ligjore, por edhe kusht themelor për të siguruar hetime të pavarura, të paanshme dhe efikase në mbrojtje të interesit publik dhe të sundimit të ligjit. Në fund, SPAK i mbyll derën komisionit duke shprehur kundërshtinë e tij për këtë vizitë monitoruese, ndërsa mbetet i hapur për të përcjellë çdo informacion në funksion të përmbushjes ligjore që ai ka në luftën kundër fenomeneve që janë kusht për integrimin evropian të vendit.
Në vijim të dialogut dhe bashkëpunimit ndër institucional me Komisionin, Prokuroria e Posaçme mbetet e angazhuar për të kontribuar në përcjelljen e çdo informacioni të nevojshëm në funksion të përmbushjes së detyrimeve të saj kushtetuese dhe ligjore. Në përfundim, Prokuroria e Posaçme shpreh mosdakordsinë e saj për realizimin e vizitës monitoruese të caktuar prej jush më datën 6 shkurt 2026, vizitë të cilën e konsideron në kapërcim të ligjit dhe cënim të pavarësisë së prokurorisë së posaçme. Për prokurorinë termi monitorim nuk është i parashikuar në kuadrin ligjor, ku ky institucion jep llogari sipas kushtetutës dhe ligjit shqiptar, i cili garanton funksionimin e SPAK. Nënvizojmë se Prokuroria e Posaçme në përputhje të plot me Kushtetutën, ligjin numër 95 i 2016-s, ligjin numër 97 i 2016-s dhe rregulloren e Kuvendit të Shqipërisë, nenet 19.1, 102.2, 103.4, 103 fraksion 1, pikat 1, 6, 7 dhe 8, si institucioni pavarur kushtetues, raporton dhe informon institucionet përkatëse në përputhje me Kushtetutën dhe ligjin, në përputhje me procedurën e parashikuar nga ligji, duke garantuar integritetin, efikasitetin dhe profesionalizmin e veprimtarisë së saj. Sjellim në vëmendjen tuaj se Prokuroria e Posaçme nuk mund të monitorohen. Por çfarë ndodhi gjatë kësaj periudhe që muaji i mjaltit mes mazhorancës dhe drejtësisë së re u prish, dhe në veçanti me Prokurinë e Posaçme, hetimet e disa çështjeve shumë të mëdha të korrupsionit duke goditur projektet me të cilat kjo mazhorancë krenohej, si incineratorët, sterilizimi apo projekte të tjera, bën që drejtësia e re mos të shihej me të njëjtin sy. Pikërisht në këtë moment marrëdhënia mes politikës dhe drejtësisë filloi të tensionohej. Vit pas viti SPAK forconte pozitat e tij me hetimet që shkonin gjithnjë më lart, ndërsa në debatin politik filloi të shfaqej një gjuhë e re. Nga mbështetja pa kushte për SPAK, mazhoranca filloi të fliste për prova, kontroll, balans, llogaridhënie dhe monitorim. Çështja që prishej qetësinë e kryeministrit ishte ajo në ngarkim të kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ku për herë të parë numri 1 i qeverisë komentoi një vendim gjykate dhe kërkoi prova për korrupsionin që kishte bërë Erion Veliaj gjatë drejtimit të Bashkisë së Kryeqytetit. Unë akoma nuk kam parë. Shpresoj ta shikoj që 1, 2, 3, që mos bëhem shumë optimist, media të kërkojnë dhe të tregojnë ka prova apo s'ka prova, sepse të thuash blerje online 800.000 euro për bizhu edhe për fustan, të kohë që kryetari i Bashkisë nuk vesh fustan edhe nuk përdor bizhu. Dhe për këtë të marrësh një njeri të zgjedhur që ka një kontratë me qytetarët dhe ta mbyllësh në një dhomë paraburgimi, duhet minimalisht të tregosh fustanët dhe bizhut. Provat. Reforma në drejtësi u shpall si projekti më ambicioz institucional i Shqipërisë pas vitit 1990. Ajo erdhi si një përgjigje ndaj një sistemi të diskredituar, të akuzuar për korrupsion, ndikim politik dhe mungesë totale besimi nga publiku. Për vite me radhë, drejtësia shqiptare ishte simboli i pandëshkueshmërisë, ku dosjet e korrupsionit të nivelit të lartë mbylleshin pa një përgjigje dhe vendimet gjyqësore perceptoheshin si produkte të pazareve politike dhe financiare. Në këtë tranzicion të zgjatur 30 vjeçar, reforma në drejtësi u paraqit si e vetmja rrugë për të shpëtuar shtetin ligjor dhe për të rikthyer shpresën se ligji mund të ishte i barabartë për të gjithë një ditë. Një nismë që u mor si angazhim nga Partia Socialiste, e cila mori autorsinë e reformës. Besoj që tani jeni shumë më të qartë se qishit, se tani edhe Amerika është tërheq, siç e keni parë nga kjo punë, dhe nëse SPAK-un do ta kishte sjellë Amerika, tani që Amerika është tërheq nga kjo punë, do ta kishte marrë me vete në Amerikë. Po jo, SPAK-u është këtu dhe SPAK-u ka vetëm një garanci, ja u kam thënë, po ja u them dhe do t'ja u them. E vetmja garanci për mbijetesën dhe shkuarin përpara të SPAK-ut
në kushtet e kësaj luftet të gjithanshme që i bëhet nga këneta politike dhe mediatike me në krye bufin plak të kënetës është Partia Socialiste e Shqipërisë dhe unë në krye të saj. Po kur SPAK filloi të godas korrupsionin qeveritar të këtyre 10 viteve të fundit, raportet dhe retorika karshi SPAK filluan të ndryshojnë. Tashmë zëra të ndryshëm nga mazhoranca kërkojnë një politikë ndryshe kur vjen tek masat e sigurisë, për zyrtarët që jetohen dhe fokusi vihet tek mos aplikimi i arrestit me burg. Dërsa Komisioni i Posaçëm Parlamentar për Mirëqeverisjen, Antikorrupsionin dhe Sundimin e Ligjit kaloi në një nivel tjetër, atë të vizitave monitoruese pranë institucionit të pavarur, siç është Prokuroria e Posaçme. Në qendër të këtij debati ishte sërish Fatmir Xhafaj, deputeti vjetër i Partisë Socialiste në drejtim të një komisioni që në dukje është shumë teknik, por që nga krahu tjetër politik ishte një maskim për të ndikuar tek drejtësia. Derisa erdhi qëndrimi i SPAK për këtë çështje, ishim në fushën e luftës politike mes opozitës dhe mazhorancës. Por refuzimi që i bën Prokuroria e Posaçme kësaj nisme, duke cilësuar atë si jo të nevojshme pasi korniza ligjore është e plotë dhe nuk ka asnjë pengesë për kryerjen e punës, kjo gjë e ka kthyer diskutimin në një drejtim tjetër, pasi mazhoranca me këtë nisëm sipas SPAK po cënon pavarësinë e këtij institucioni. Ky refuzim për SPAK është një vije kuqe, duke i mbyllur derën Parlamentit dhe Komisionit Xhafaj dhe duke dërguar një mesazh të qartë se pavarësia e kësaj prokurorie nuk negociohet në këto kushte ligjore ku ajo funksionon. Përplasja mes SPAK dhe Komisionit Xhafaj nuk është një konflikt procedurial, por një provë për reformën në drejtësi dhe aftësinë e institucioneve të reja për të përballuar presionin e pushtetit legjislativ. Kjo tregon se lufta për drejtësi të pavarur nuk përfundon me miratimin e një reforme, por është përballje e përditshme me politikën dhe çdo lloj interesi tjetër që kërkon të ndikojë tek drejtësia. Institucionet e reja të drejtësisë dhe veçanërisht SPAK ndodhen në një moment vendimtar, pasi hetimi i korrupsionit dhe krimit organizuar në origjinë do të sillte përplasje dhe presione të forta. Ndërsa pyetja që ka 3 dekada që ndjek drejtësi në Shqipëri do të vazhdojë të qëndrojë, nëse drejtësia do të jetë e pavarur apo do të jetë sërish patëricë e pushtetit, por këtë radhë e reformuar. Jemi kthyer në studio dhe për të diskutuar për këtë çështje na është bashkuar avokati Redi Rama. Redi, shumë faleminderit që jeni në Kronos. Faleminderit ju, kënaqësi erdhe Redi. Si e lexoni në fakt përplasjen e fundit mes Parlamentit dhe strukturës Prokurorisë së Posaçme? SPAK ka refuzuar një vizitë monitoruese nga Komisioni Parlamentar, a është një akt mbrojtje e pavarësisë së tij apo është një përplasje më shumë politike? Unë mendoj që refuzimi është i më hershëm se sa ngjarjet e fundit, që në krijimin e Komisionit Xhafaj pash një mos komunikim dhe një mënyrë qasje tjetër nga organet shtetërore ose të paktën organet e drejtësisë, përsa i përket këtij komisioni, pra është refuzuar dhe nga struktura tjera përveç se Prokuroria e Posaçme. Duhet që mendoj paraprakisht para ngritjes të këtij komisioni politika në vetvete për te dhe pjesës parlamentare apo komisioneve parlamentare të kishin sqaruar se kush ishte qëndrimi dhe kush është synimi konkret i Komisionit Xhafa. Normalisht parlamenti ka detyrën e tij kushtetues për të bërë monitorime dhe për të thirrur në këtë institucion për raportime të vazhdueshme institucione të tjera që lidhen ose drejtues të institucioneve për kase shtetërore, dhe këto bëhen me raportime vjetore dhe me interpelanca në kuvend. Ky komision ekstra, unë mendoj që duke parë mënyrën se si është qasur politika 30 ca vite, nuk e ka synimin vetëm në pasjen e koordinimi midis institucioneve të drejtësisë dhe përmirësimit të punës së drejtësisë, shoh që pushteti legjislativ në këtë rast, që mund ta themi është mazhoranca, Partia Socialiste, e ka të gjithë fokusin që të ketë një metodë, mënyrë avancimi ose nëse mund ta themi
dhe deri diku dhe kontrolli mbi prokurinë e posaçme apo institucionet të reja të drejtësisë, sepse kemi parë kuptohet natyrshëm që ka një përplasje fort midis këtyre organeve të reja, kryesisht prokuria e posaçme, gjykatë posaçme dhe pushtetit aktual, mazhorancës aktuale. E para nga reagimi se si janë qasur që fillimisht këto institucione drejtësisë mbi Komisionin Gjafa, për mua është mesazh që këtu ka diçka më tepër dhe diçka nuk shkon me mënyrën se si janë organizuar dhe çfarë duan të arrijnë, dhe pastaj pjesa tjetër, vazhdimi i këtij zgjatja e këtij komisioni që në legislaturën e kaluar nuk arriti ndonjë rezultat, paktën për qytetarë dhe për ne si ndjekës të çështjeve të drejtësisë nuk pam ndonjë rezultat konkret. Por ka ndodhur e kundërta. Në 4 vite, prokuria e posaçme vetë raporton që rastet e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës nga institucionet shtetërore, që janë kryesisht të mazhorancës, nuk raportohen, nuk çohen me kallëzim apo nuk sinjalizohen. Dhe çfarë do të arrijmë me komisionin zotit Gjafa dhe mazhoranca mbetet akoma mister. Ai thot përmirësimin e institucioneve, vazhdimin, llogaridhënien, vazhdimin e reformës në drejtësi, dhe parlamenti duhet bëj atë kontrollin në thojza, nëse mund ta themi, dhe të zbatoj detyrat e tij. Por thash, më duket se deri sot nuk ka rezultate dhe nuk është i qartë në idetë e tyre. Redi, a e parashikon Kushtetuta e Shqipërisë apo në ligj tjetër i këtij vendi që parlamenti mund të kryejë vizita monitoruese brenda një institucioni të pavarur siç është prokuria e posaçme, dhe çfarë kuptim ligjor mund të ketë në këndvështrimin tënd vizita monitoruese? Çfarë mund të monitorojë një komision brenda një institucioni të pavarur? Përveç vizitave të cilët kanë synimin e bërjes ose arritjes së një qëllimi të përbashkët të dy institucioneve, unë nuk njoh asnjë parashikim ligjor ku të ketë vizita kontrolluese monitoruese në një institucion të caktuar, kushdo qoftë ky. Pra, institucionet kanë pavarësinë e tyre, kanë kontrollin e tyre, pra është e famshmja check and balance. Kushtetuta përcakton se kush kontrollon kë dhe si e kontrollon dhe formën, pra duhet i kemi të dyja të qarta. Dhe kë ka varësi institucioni, për shembull nëse marrim prokurinë e posaçme, që e përcakton kushtetuta, dhe si bën ajo, si bëhet balancimi midis pushteteve. Dhe janë vendosur mekanizmat në kushtetutë. Prandaj, dhe në hyrjen që bët ju, përmendet mos pasja e një përcaktimi kushtetues të kësaj situate që do të krijojë kuvendi. Tani, mënyra se pse e bën dhe si e bën, unë mendoj që duhet i kërkohet dhe duhet pyetet zoti Gjafa dhe mazhoranca se pse e bëjnë këtë pjesë. Unë nuk kam hezitim ta them që këtu shoh një formë ndërhyrje presioni, të cilën dhe kanë deklaruar eksponent të veçantë të mazhorancës, që duan të shikojnë raportin e tyre me prokurinë e posaçme, gjykatën e posaçme, por dhe faktin që kemi një përplasje të fortë midis këtyre dy institucioneve, ose të paktën prokurisë posaçme dhe një pjesë të pushtetit. Sipas qëndrimit të SPAK, interpretimi ligjor që bëhet është cënimi i pavarësisë dhe është në shkelje të ligjit. Çfarë parashikon për këtë pjesë Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë? Unë e përmenda pak në fillim, prokurori ose drejtuesi i prokurisë posaçme bën raportimin e tij vjetor, mban komunikime të vazhdueshme me institucionet, ka një hierarki në pushtetin gjyqësor, por që nuk lidhet drejt për drejt me pushtetin legislativ, që është zoti Gjafa. Parlamenti, pavarësisht se burojnë, kam përdorur një justifikim mazhoranca, thot nga parlamenti burojnë gjithë pushtetet. Pra, po, kjo ka një logjik, por nuk mundet që të gjithë veprimtarin funksionale të institucionet ta kontrollojë vetëm parlamenti sepse kanë buruar nga ky gjithë pushtetet. Ka një shumicë mazhoranca në parlament dhe përcakton kushtetuta, po Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë ka përcaktuar që pushtetet janë të pavarura dhe lidhen nëpërmjet hallkave. Për shembull, një nga mjetet e përcaktuar në kushtetutë të hallkave të lidhura të pushtetit është presidenti i Republikës, që vetëm me ndërhyrje politike ja kanë zbehur pafundësisht kompetencat deri sot që flasim. Dhe ka kompetenca minimale qoftë në pushtetin gjyqësor, qoftë në pushtetin legislativ. Vetë kjo politik ka prodhuar këtë lloj sistemi ku kemi një lloj pavarësie. Dualitetin. Pra,
Nuk e quaj dualitet, sepse fushat e tyre janë tërësisht të ndryshme. Por në kontroll dhe në monitorim nuk gjendet askund që një pushtet mund të kontrollojë dhe të monitorojë një pushtet tjetër. Politika për shembull i ka tentakulat më të gjata se sa pushteti gjyqësor. Pse? Sepse ka dhe legislativin dhe ekzekutimin. Një pjesë të anëtarëve të KLP-s, për shembull që është qeveria e gjyqësorit, e zgjedh ose KLG-s e zgjedh politika, e ka zgjedh parlamenti. Betimin dhe miratimin në fund prokurorët e marrin nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i cili siç e thash ka shumicë të marrë nga parlamenti. Dhe hierarki tjetër, prokurori i përgjithshëm zgjidhet nga parlamenti. Antarët e gjykatës lartë, gjykatës kushtetuese marrin miratimin nga parlamenti. Pra, këto pushtete ndërlidhen vetëm me ato mekanizma kushtetuese dhe jo me mekanizma ekstra tjerë që mund t'i krijojë një komision i posaçëm. Sa do është fuqia kuvendit. Për të lënë të vizitat monitoruese, kemi parë që komisionet parlamentare, jo sot që po diskutohet pushteti i prokurorisë së posaçme përplasjes së kuvendit, cënimit të pavarësisë, por dhe më parë kanë kryer vizita monitoruese për çështje të cilat kanë qenë sensitive. Mund të kujtojmë çështjet e inceneratorëve që ka patur vizita monitoruese, madje edhe në kompani private që janë kompanitë koncesionare, apo edhe në disa institucione. Që i kontrollonte qeveria. Me kërkesë të deputetëve të opozitës. Patjetër. Shiko. Po duhet konsensusi, duhet kompromisi pra. Çdo institucion mund të pranojë transparencë, nuk e dia mund të ta quajmë kontroll, por një vizitë monitoruese apo këtë që kërkon Komisioni Xhafa, por me mirëkuptimin e dy institucioneve, jo në mënyrë individuale, pra në mënyrë të njëanshme. Ne me datën 6 do vim të bëjmë vizitën monitoruese. Pra nuk ka fuqi për te atyre çfarë përcakton kushtetuta mbi prokurinë e posaçme Komisioni Xhafa. Për ta çuar dhe pak më tej, sikur vizita monitoruese të kryej, çfarë do të bënte Komisioni Xhafa pas vizitës monitoruese për të ndërhyrë SPAK në kompetenca? Sepse a do të kishte ndonjë vlerë ligjore qoftë edhe raporti që mund të prodhonte kjo vizitë? Unë mendoj që jo vetëm kjo vizit, po dhe vendimarrja që të bëj Komisioni Xhafa në fund, njësoj si në legislaturën e mbyllur, nuk prodhon efekte mbi këto pushtete. Thash janë pushtete të ndara. Dhe fatmirësisht, gjithë bota perëndimore e ka të ndarë 3 pushtetet dhe ka një lloj pavarësie pushtetet me njëri tjetrin. Kuvendi ka mekanizma të tjerë kontrolli. Thash, raportimi është nga politikë bërja, zbatimi ligjit. Bërja e legislativi mund të hartojë dhe të çojë direktiva në të gjithë institucionet për ato pjesë që ajo i mendon që nuk funksionojnë si duhet në kuadrin ligjor të këtyre institucioneve. Dhe më pas ata vetë rregullohen. Ndryshimet kushtetuese për reformën drejtësi, për prokurinë e posaçme, dhe gjitha janë miratuar me 140 vota nga gjithë politika. Pra që do të thotë, nuk mundet tani, mbasi është bërë kjo situatë, përveç se me një konsensus shumë të gjerë politik, ti të ndryshosh dhe njëherë disa rregulla, disa forma. Përveç cënimit të pavarësisë, shef në një rrezik tjetër në gjithë këtë histori, çfarë mund vi pas cënimit të pavarësisë, sepse SPAK-u thotë qartësisht që me këtë veprim cënohet si pavarësia jonë. Pas pavarësisë, çfarë ndodh? Mundet që politika të jetë më uritur pastaj, përveç pavarësisht të ketë aksese në informacione, në hetime, në... Unë personalisht kam mendimin që si avokat që shoh çdo ditë dhe zhvillimet politike, që mazhoranca aktuale është e kërcënuar nga prokuroria e posaçme. Kjo është fatkeqësisht për një vend normal, duhet kishim një lloj treguesi më të mirë midis pushteteve, nuk e kemi në Shqipëri, se kemi pasur ndonjëherë, nuk pres ta kemi. Unë e them transparencën dhe i qëndroj, i them dhe pjesës së ndërhyrjes në kompetencat e prokurisë posaçme, sepse është diçka e cila është e rëndë. Pse është e rëndë? Se kemi një ndërthurje ose ndërhyrje me dhunë në një pushtet tjetër, për ta thënë me fjalë dhe me gjuhë dhe më të egër. Pse e themi këtë? Nuk mundet që një institucion, kushdo qoftë ai, thash pa miratimin, pa pasur një dakordsi të mëparshme,
të monitoroj një institucion tjetër, apo pa pasur përcaktime ligjore. Pra vetë deklarata e prokurorisë së posaçme pajtohen me shoh të qartë. E thotë nuk ka përcaktime ligjore që ju të bëni këtë. Prapa vija duhet pyetur zoti Xhafa kush është qëllimi i dytë. Unë them që do të intimidoj prokurorët, po ky është mendimi im personal. Ai duhet thotë kush është qëllimi i monitorimit, i vajtjes për vizitë monitoruese. Kush është qëllimi? Ka justifikuar me luftën kundër pastrimit parave. Kjo po nuk bëhet te prokuroria e posaçme lufta. Pra ka qenë që prokuroria e posaçme ka një pjesë të mirë të hetimit. Patjetër. Ti e thret prokurorin e posaçëm në kuvend, e thret dhe në komisionin që e ke ngritur, dhe mund ta pyesësh dhe mund marrësh gjithë materialet se çfarë bëhet me një vepër të caktuar ose me një problematik të caktuar që e shqetëson Republikën e Shqipërisë. Trafiku drogës, pastrimi parave, shpërdorimi detyrës, nuk e di, çdo element që ty të duket keq, nuk e di, menaxhimi i fondeve publike, çdo lloj veprimtarie që ty të duket problematike. Dhe njësoj thret prokurorin e përgjithshëm, njësoj nëpërmjet në rrugë institucionale ke detyrimet përkatëse që përcakton kushtetuta dhe ti si kuvend e ke në fuqinë tënde për të vepruar. Moment tjetër, në këtë situatë, unë shoh që vetë prokurorët e prokurorisë së posaçme e kanë të kufizuar mandatin, gjë që është diskutuar dhe keni trajtuar dhe ju. Dhe në një kohë me këto lloj ndërhyrje që kryen Komisioni Xhafa, nëse mund ta zhvillojmë, shoh që në të ardhmen do të ndikojnë në emrat veçanta apo në prokurorë të veçantë për formën, për punën, për çështjet veçanta dhe për punën që ata kryen në mënyrë që të ndërhyjnë në këtë institucion. Unë vetëm këtë rrugë shoh. Nuk shoh se këtu ka diçka që do t'i vlej qoftë paketës reformës drejtësi, do t'i vlej përmirësimit të këtij institucioni, se nuk mund ta bëj kuvendi, mund ta bëj vetë prokuroria e posaçme, mund ta bëj një grup nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë bashkë me prokurorin e përgjithshëm, bashkë me prokurorinë e posaçme, po, këtë e kuptoj, dhe mund bënin vizita monitoruese ta midis institucioneve tyre, po midis kuvendit dhe prokurorisë nuk shoh këtë mundësi. Është njësoj si të çohet, çfarë them, një organ, Bashkia e Tiranës, dhe thotë duhet bëj një vizitë monitoruese si po i shkojnë punët kryeministrisë. Ka një gjë që ka diçka që cedon në këtë pjesë, ka diçka që nuk të shkon në formën dhe mënyrën se si ata duan ta shprehë. Ju e përmendët pak kontekstin politik, por çfarë është ndryshe krahasuar me një vit më parë kur u tentua të ngrihej, ose më saktë u ngrit, por nuk arriti që të formalizojë dhe të merrte formë të plot Komisioni Xhafa 1 me 2 vite më parë, që kuvendi, parlamenti i përfaqësuar nga mazhoranca socialiste nuk ka marrë nisma të tilla, por ka qenë 100% si në deklarata edhe në punën e saj në mbështetje të SPAK-ut. Thash, për mua situata është e njëjta. Ka tentativa të mëhershme të cilat kërkonin prokurorinë e posaçme me çdo kusht që ta kishin në komision, kërkuan dhe institucionet të tjera që s'u përgjigjen, dhe tashmë po bëjnë mekanizma të tjerë. Është ndryshe pjesë e një komisioni dhe është ndryshe të vitet të monitoroj. Pra, është avancimi i pjesës parë. Është një shkallë pak më e lartë. Avancimi i pjesës parë. U refuzuan herën e parë, menduan të bëjnë diçka më ndryshe këtë radhë dhe në një formë më të lartë. Dhe e bën. Por prap kanë të njëjtin refuzim. Politika ka një problem shumë të madh. Ka çështje të nxehta, jemi në momentin më kyç, më kritik të gjithë kësaj loje. Zëvendës kryeministri është akuzuar për akuza shumë të rënda. Ky organ ka ngritur akuzat, prokuroria e posaçme, dhe kuvendi me një shumicë dërmuese, pra nuk kemi me një shumicë normale apo me një konsensus politik që e tha që do kishte një lloj sensi, pra me një komision bipartizan, që mund të kishte efekte deri diku përtej te organet e tjera kushtetuese, ndërsa zoti Xhafa është një personalitet i cili njihet në botën e drejtësisë, ka akses dhe ka ndikuar në sistemin e drejtësisë për interesat mazhorancës ndër vite, kjo do të thonë, ka komunikime me zyrtar drejtësisë dhe në rrugë jo zyrtare, dhe përpiqet tash me një komision duke marrë një fuqi që ja jep kryeministri për të ndikuar në prokurorinë e posaçme. Dhe ku do të shkoj, për mua do të shkoj te dosjet. Nuk ka asnjë rrugë tjetër se ku do të shkoj. Do të shkoj te dosjet dhe do të ndikoj te ata prokurorë të cilët kanë dosjet e mazhorancës. E kam thënë ditën e parë që është bërë ky komision
dhe vazhdoj ta them dhe me mënyrën se si u ri zjat dhe u ri përcaktuar të vazhdonte edhe në këtë legislaturë të re të kuvendit. Mazhoranca mendon se është e fortë, ka i marrë një mandat të fortë nga qytetari dhe këtë do ta implementojë tani te të gjithë organet. Por këtu ka një problem. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë e ndalon në mënyrë automatike dhe nëse ti ke 140 mandate të ndikosh në pushtetet e tjera, sepse i ka përcaktuar vetëm mekanizmat e saj të cilat mund të ndërhyjnë në pushtetet e tjera, jo nëpërmjet vullnetit politik që ka një mazhorancë, sepse mazhoranca ndrohen, nesër do vi një mazhorancë tjetër, jo çdo mazhorancë duhet të ndikojë në pushtetin e drejtësisë dhe ta transformojë drejtësinë si kërkon ajo. Kjo është qëllimi i vetëm që ka ky komision. Red, jemi në vitin e 6 të funksionimit të prokurorisë së posaçme dhe në pyetja që më vjen është që pse pikërisht tani ky vendimi këtij komisioni për të bërë këto vizita monitoruese në prokurorinë e posaçme dhe jo në vitin e parë, të dytë apo të tretë të funksionimit të kësaj prokurorie. Unë mendoj e para mund të ketë disa arsye, po e para është që ky është momenti më kulminant i përplasjes së prokurorisë posaçme me pushtetin. E dyta, mbas implementimit të pothuajse të plot, të paktën për pjesën e GKK-s dhe të prokurorisë posaçme, të reformës në drejtësi, efektet e reformës në drejtësi kanë ardhur vitet e fundit të shtohen. Mund të flasim për shumë tema, për shembull pjesa tjetër e gjykatave ka probleme tjera. Patjetër, por vetmja gjë që ka funksionuar duket që është prokuroria e posaçme dhe gjykata e posaçme. Dhe ku do të ndërhyet? Të ndërhyet te kjo prokurori dhe te kjo gjykatë. E kundërta, nëse pyesim komunitetin e juristëve, marrim gjithë avokat, gjyqtar, prokuror, për mua defektet dhe ku do të ndërhyjë pushteti legislativ janë në gjykatat e jurisdiksionit përgjithshëm dhe në prokurorinë e jurisdiksionit përgjithshëm. Aty kam defektet të thella të sistemit dhe të reformës në drejtësi. Kemi arrestime pafund, kemi çështje të cilat nuk përfundojnë asnjëherë, kemi zvarritje hetimesh, kemi goditje të njerëzve të cilët mund të kenë, ku dëgjon, shesin pa faturë dhe kontrabandat me miliona euro për krime të lehta dhe krime të rënda me shumë pasoja dhe me dëme për ekonominë dhe për shtetin nuk trajtohen. Pra nëse do komisioni Xhafa të orientohet, le të orientohet ajo pjesë që ka probleme e drejtësisë. Pastaj çështjet e SPAK-ut dhe të prokurorisë posaçme ne i kemi trajtuar, mund të kenë dhe ata çështje se për shembull si e trajtojnë masën e sigurimit. Po kjo është shumë akademike për ta trajtuar në një vizitë monitoruese dhe për ta trajtuar pushteti legjislativ që nuk i takon në këtë pjesë. E kontrollojnë gjykatat, ka gjykata më të larta, gjykata lart, gjykata kushtetuese. Çfarë masash kundër pastrimit parave duhet të zbatojë prokuroria e posaçme? Se në fakt, nëse kemi parë çështje të cilat kanë qenë me shuma pastrimi parash të mëdha, qoftë në aspektin e korrupsionit, qoftë të krimit të organizuar dhe narkotrafikut, ato i ka patur prokuroria e posaçme. Raste dhe hetime që nuk i kishim dëgjuar ndonjëherë më përpara. Kështu që çfarë masash duhet të zbatojë SPAK që duhet të monitorohet për këto masa? Nga eksperienca personale dhe në mbrojtjen e disa çështjeve që lidhen me pastrimin e produkteve ose pastrimin e parave, po dhe produkteve veprës penale, ka një situatë. Çështja se si investohen parat pista në Shqipëri fillon nga institucionet bazë që i kontrollon ekzekutivi, pushteti ekzekutiv. Kemi drejtoritë veçantë për pastrimin e parave, kemi banka dhe aktorë kryesor që me ligj duhet të raportojnë për shkak të pastrimit parave, dhe më pas fillon hetimi, kemi tatimet, kemi doganat, kemi çdo lloj, kemi ASHK-n, që kemi transaksione me vlera 7.000 euro, 10.000 euro, pse nuk fillon nga aty hetimi i pasurisë. Dhe në fakt nuk është se në raportet dhjetore të këtyre institucioneve që varen nga ekzekutivi, nuk është se kemi dëgjuar që ka çështje që janë referuar në prokurorinë e posaçme dhe nuk janë trajtuar. Dhe nuk janë trajtuar. Besoj, edhe unë nuk besoj se ka çështje të referuara. E kundërta është e vërtetë, duke patur parasysh deklaratën e zotit Dumani që thotë që nuk kemi kallëzime. Askush nuk kallëzon. Kemi vetëm kallëzime të KLSH-s, e cila ka kryer disa kallëzime dhe ka kryer edhe raporte, ajo atë detyrë ka, të nxjerrë dhe të thotë që kush janë dëmet dhe ku ka problematikat shteti shqiptar,
dhe prokuroria e posaçme i ka ndjekur rastet, pastaj si i ka ndjekur kemi është tjetër diskutim. Por ajo e ka bërë detyrën e saj. Nuk fillon problemi pastrimi parave te prokuroria. Pastrimi parave e para njërë si futen këto para. Pastaj cilësia e timit është tjetër gjë, është ILD, është fillilar të prokurorisë, është gjykata e cila nëse vere që çështja nuk ka patur element të ezauruar për t'i shqyrtuar dhe për t'i ndjekur prokuroria, ja le detyrë. Patjetër, i ka të gjithë mekanizmat shteti që mund ta bëj këtë një komision. Pra do një zinxhir, se çfarë do të thotë pastrim parash? Pastrim parash është një gjë, është një vepër penale e cila duhet ta aprovosh dhe derisa ti ta aprovosh, kërkon një hetim shumë të gjatë. Nuk mund ta bëj asnjë prokurori hetimin, duhet marrë gjithë burimet nga fillimi, si ka ardhur, çfarë ka ndodhur, ku është investuar, kush kanë qenë tentativat që një para që është futur në zezë, është kthyer pas në një biznes dhe është maskuar që të bëhet biznesi i rregullt. Pra këto janë detyra shtetërore, janë detyra për këtë është votuar mazhoranca, që të kryet zgjidhje këto situata, të cilat nuk i ka zgjidhur ndër vite. Nëse më justifikon dot njëri sot pse në Tiranë është 14.000 euro metri i një kulle në qendër Tiranës, shet me 14.000, me 13.000, me 10.000, nuk e di. Jeni gjithë dëshmitar. Që nuk ka nisur rast të rrethohet, më duket. Po. Janë nga këto që i dim të gjithë, flasin të gjithë, pyesin të gjithë bizneset dhe i thonë e kemi 13.000, 14.000 euro, dhe aty do të filloj, e ka shumë thjesht. Pra nuk ka prokuroria shumë larg. Dhe prokuroria posaçme ju e thatë, e trajtuat që është e vetmja që ka marrë, ka bllokuar miliona euro. Këta të tjerë nuk kanë bërë asgjë. Për shembull, po të shikonit hetimet e prokurorive të jurisdiksionit përgjithshëm merren me amatorë, merren me njerëz cilët shesin pa faturë. Pra nuk mundet të kthehet prokuroria në instrument. Prandaj ndërhyrja, unë e shoh si rrezik shumë të madh ndërhyrjen e politikës në prokurorinë e posaçme. A duhet të kritikohet dhe prokuroria e posaçme? Mund të diskutojmë pafund, por politika të qëndrojnë herë larg, t'ia japim mundësinë që ajo të bëjë punën. Pastaj hajde diskutojmë punën e prokurorisë posaçme. Redo, mendon që ose në informacionin tënd, ka një vend tjetër të Bashkimit Evropian atje ku ne duam të aderojmë fakt që ti ke hasur për shembull që parlamenti të kryej vizita të tilla monitoruese apo kontrolle të tjera mbi gjykatat dhe prokuroritë? Unë nuk mendoj dhe nuk kam hasur asnjë vend, e shoh më shumë si mentalitet lindor, ku pushteti është autoritar dhe ku duhet të merren, të kontrollohen të gjithë pushtetet. Kjo është e vetmja formë që shoh këtë lloj qasje që bën një komision parlamentar ndaj një institucioni. Komisionet në tradit, nga ato çfarë unë kam ndjekur dhe në bazë të ligjet e të rregullores së komisioneve parlamentare, bëjnë të kundërtën, pra i ftojnë institucionet në parlament. Aty ku është burimi i pushtetit, siç e thot mazhoranca, të vinë dhe t'japin llogari dhe kërkohen sa herë një deputet apo kushdo pjesëtar i komisionit i mazhorancës apo i opozitës i kërkon. Dhe kjo është demokracia. Vjen në komision te përfaqësuesit e popullit që janë deputetët dhe ti raporton për çështje të ndryshme. Kjo është forma. Dhe ka edhe një formë tjetër që është forma shkresore. Ti kërkon çdo institucion informacion të cilin e përpunon vetë deputeti, si i mandatuar nga qytetari. Format të tjera, pastaj thash, përveç se konsensusit midis dy institucioneve, për t'i dhënë një lloj harmonie pushteteve, nuk shoh tjetër. Politika këtu e ka tradit. Politika nuk do të ketë pushtete të cilat nuk i kontrollon. E ka treguar 35 vjet dhe më shumë, pra edhe nga fillimi i historisë shqiptare. Dhe ne nuk arrim do të bëjmë një demokraci sot, fatkeqësisht deri tani që flasim, nuk kemi arritur do të bëjmë një demokraci funksionale e lirë ku konkurohet me ide dhe mundemi të bëjmë ndryshime të qëndësishme. Dhe reformat që kemi bërë, kemi pikpyetje të gjithë tonat të mëdha. Të gjitha reformat që i ka bërë kjo politik nuk kanë sjellë rezultatet që kërkojnë qytetarët. Ridi, a mund të sjellë kjo përplasje pasive institucionale për SPAK, kufizim të kompetencave, ndërhyrje me ligj, sepse kemi të bëjmë me një mazhorancë të dalë pas zgjedhjeve të vitit 2025, tashmë të fortë, me fuqinë për të ndryshuar edhe kodet, por edhe me një opozitë e cila është kritike me SPAK-un, nuk flasim për forcat e reja në kuvend, por flasim për Partinë Demokratike. Sa rrezikohet SPAK dhe gjykata e posaçme, pra të gjitha institucionet që...
Po, është e drejtë, pyetja juaj normalisht rrezikohet. Gjithmonë kur ka pasur vullnet politik të zgjeruar, ka ndodhur disa ndryshime, ndërhyrje dhe në kushtetut të dhunshme, të pa trajtuara, të pa konsultuara, jo në dobi në interes të demokracisë, siç e tham. Mendoj që me këtë pushtet që ka mazhoranca, mund të ketë përpjekje dhe tentativa për të kufizuar sa të mundi pushtetin gjyqësor. Unë mendoj që ka një presion nga ndërkombëtarët për mos ta bërë këtë pjesë. Mendoj që opozita, pavarësisht artikulimeve në publik të Partisë Demokratike, nuk do t'i bashkohet së ndërmarrje, sepse edhe ajo e shikon ose ka interesin që nëse bën lëshime në këtë pikë, edhe pse mund të ketë fitore të vogla momentale, afat gjatë do humbi shumë dhe do dëmtoj veten e saj, jo vetëm pushtetet dhe demokracinë në Shqipëri, dhe do bëj një mazhorancë e cila më pas nëse arrin të kufizoj gjyqësorin, dhe kur them gjyqësorin, flas kryesisht për prokurorinë e posaçme dhe gjykatën e posaçme, se është shumë e rëndësishme dhe gjykata. Nëse kufizon këto të dyja, atëherë nuk ka më ndalesa. Pra ka një shumicë të fortë, bllokon dhe një pushtet që është deri diku i pavarur sot dhe funksionon, dhe më pas kontrollon 100% të shoqërisë. Do kontrolloj media, do kontrolloj profesionet e lira dhe pastaj nuk ka më zëra kritik. Pas këtij refuzimi, cili mendon që është hapi tjetër i këtij komisioni? Unë jam kurios, do ta ndjekim me vëmendje çfarë do ndodhi. Unë mendoj që do të avancojnë në kërkime ndaj prokurorive dhe do shkojnë në qëndrime direkte të drejtë për drejta që do kenë efekte mbi pushtetin gjyqësor. Do ta nisin nga KLP, KLG. Do të thotë me ndryshime ligjore. Me ndryshime ligjore, KLP, KLG, me ndryshimet kushtetuese mendoj që nuk do të shkojnë dot, paktën për një kohë të shkurtër, deri në ndryshimet kushtetuese, do ta kenë të vështirë, sepse ndryshimi kushtetutës mendoj do hasi presion dhe nga ndërkombëtarët. Nuk besoj që pjesa tjetër e kuvendit, përveç 86 mandateve që ka, t'i japi të bashkoj votën me Partinë Socialiste për të ndryshuar kushtetutën, i duan 94 vota, dhe do bëj përpjekjet me ndërhyrje ligjore deri në momentin që do ndikojnë në dy institucionet kryesore, KLG, KLP, që të kenë presion të vazhdueshëm ndaj prokurorisë posaçme dhe gjykatës posaçme. Redi, shumë faleminderit për mundësinë e bashkëbisedimit. Faleminderit ju. Ky ishte Kronos edhe për këtë javë, bashkë do të shihemi sërish të mërkurën që vjen po këtu në MCN Televizion. Natën e mirë.